Dhe një mesazh për burrecin e Albulena Haxhiut. E kish postu aty Ramush Haradinaj dhe ish tall me lotët e Ramush Haradinajt. Unë e kisha me i thonë atij burrecit të Albulena Haxhiut, o rrugaq, Kur ta përmensh Ramush Haradinaj, çohu në kom edhe rri gaditu dhe mos merr frymë hiç, sepse ai ka dhonë gjak për tokën e Kosovës. E ka burrin plot vorre, o rrugaq, masi e keni shtetin n'dorë ju edhe pak. Hani mut. E t'isha kon unë prokuror aty, ty automatikisht kisha arrestu rrugaq edhe drejt në burg. Kur ta përmensh, Ramush Haradinaj, çohu në kom edhe rri gaditu mos merr frymë.